Hala nuk po muj me kuptu a kon balotazh Mitrovica a Skenderaj. Ishin qu krejt atë Skenderajt, kam përpjetë tu bërtit, dojmë rivotim. Thash, a kon Mitrovica, burr, kallzonëm dikush në komente, a kon Skenderaj, se për besë më ka hup fija krejt. S'po di tash kush, ata të Mitrovicës nuk bojnë zo hiq, këta knena të Skenderajt quhen, krejt kishin dalë prej sabajt, nëpër televizione, anena, knena, të kishin thirrë gjykatë, ata prokurorët pej Skenderajt i kishin qu atje. A, thash, pa i PDK boll bre Mamushën që e kishi pas marrë, e keni fitu me qatë Krasniqin, shka po lypni ma shumë edhe ju. Mëse te prane, merr keq, ja vota, ja nena, pa me fol për hajni, na dim që në Skenderaj në kohën e Hashim Thaçit 132% dilshin me votu, bane men pej vorrëv, ju, me traktora shkëshin. Për hajni, bile për hajni të votave, juve që ta kanë me fol. Me prekolica kena bajt vota për juve. Me prekolic traktorit kena bajt vota për juve. E dini jo shumë mirë, mos shiti tash patriota kishe se dini. Për hajni mos e akuzoni Albinin, se nuk i ka, ai nuk është hajn. Për hajna e na ka na, deri në 2015, 2017, na, veç kur ka ardhë Albini, ne ka nalë pak hajnien. Se për ndryshe na, e kena sakatu, a, hajnien nani për vota, e na kon nizhi, nizhi e na kon, s'ka pas kush që na, që na del për para. Sakatoj shumë krejt. Lene këto, se me zor s'munësh me fitu, o burr. O vëllai, që është ka po i tham, edhe 35 herë me shku në rivotim, po me nënë që keni me fitua, veç keni me hup edhe ma zi. Po lene këtë muhabet, mshelne, kryen pas qysh e ka nis me konë votat e lira, lene gjinën rahat, e dini që keni fitu. A di pse e dini që keni fitu? Po e jep një shembull juve të PDK se ndoshta dikush nuk e din. Exit pollet e opozitës dolën në ora 7 fitore në Mitrovicë e PDK-s. Të njëjtën kohë në ora 7 Memli Krasniqi a kon në Prizren. Tash llogarite, sikur Memli Krasniqi ta kish ditë të sigurt që fiton Mitrovica, ai s'kish shku në Prizren, po kish shku në Mitrovicë me festu. Po në ora 7, kur kanë dalë Baton Stanishiqi, kur ka dalë që ka thonë PDK-a ka fitu, ai në ora 7 a kon në Prizren. Kryetari i partisë, se e ka ditë shumë mirë. Përpara e ka ditë, jo qatë ditë, po edhe ma herët e ka ditë, edhe qatë ditë e ka ditë, edhe në ora 7 në mramës e ka ditë, që nuk mundet me fitu në Mitrovicë. Për qatë punë e ka shku direkt në Prizren, kishe po baj diçka me festu atje. Atje ka pas fitoren e sigurt, s'ka pas shka me shku. Po ai e ka ditë sigurt që ka shku atje. Se normalisht kryetari i partisë u dasht me shku sipas këtyne analistave, krejt exit pollet e këtyne, ai u dasht me shku në ora 7 me kon atje në Mitrovicë, 7 e 2 minuta me dal me festu, edhe me hec përpara. O këta manipulimet bëhen qështu. E kanë qitë exit pollet për me bo si dredhina. Në qoftë se muna minutat e fundit me shti naj paket plus 2-3 mijë vota, 4 mijë vota, na pe qesëm exit pollet që kena fitu, edhe tani thojmë, jo, po nuk është kjo hajni se qëre edhe exit pollet po thojnë që PDK ka fitu. Jo, për qëta e keni bon këto marrëveshjet me ata. Jo, nuk e keni bon për tjetër sen. Ju e keni pagu Baton Stanishiqin, e keni pagu atë tjetrin e atë tjetrin, veç me thonë PDK ka me dale para, që në momentin e fundit mushi me shti në farë. Sanaki me kuti me vota mrena në kun, me lanë që ato dhe u kry puna, fitoi PDK-ja me hajni. Po s'mundi me fitu, Albini s'ju len edhe me vjedh, sa i vetë për vete nuk vjedh, po edhe juve s'ju len me vjedh. Qa e keqe Albinit është, qa edhe juve jav ka nalë hajnien. Ju plus ju ka bo patriota, tash pe don ju që kynë shumë, a Albini ju ka bo patriota juve të PDK-s. Se për këta të LDK-s, ta mos, këta janë patriota në konta gjithmonë. Ja, pa, patriota din për Serbinë, jo për Kosovën, ta patriota, pesë vaktet e kanë pas patriotizmin kështu në zemër kanë pas. Ta s'kanë problem me shki këta të LDK-s hiq. Ama këta të PDK-s kanë met, nuk po dina me shku me PDK me shku me LDK-n, a LDK me shku me PDK-n. Po nejse, e vesin është ata devollistant, ata ju kallzojnë ma mirë, se ata e dinë se ata kanë ndorë LDK-n, knena PDK-n, Skenderaj. Po, bëhet mirë, besoj që bëhet mirë. Po çka kisha dashtë unë me thonë diçka, edhe me bë thirrje Albin Kurtit, me avdhon për këtë komunat juve, nashtë. Pse ai më marr ai me komuna për shembull? Ai nuk është me hup energjinë Albini për komuna. Nuk po më duket bëj interesant. Ai është veç për shtetin, për qeverien, për arsimin, ushtrien, punësimin, qëto sena, armatimin, senet mëdhaja, burë. Nuk është ai më marrë me Albini me kanalizim. Pa nuk i shkon, nuk i ka hi ai më marrë me kanalizim WC-ve, lejav komuna qëto, që detyrë bëlin ata në të mirën me pastru rrugë, kanalizimin e WC-ve, me prej naj therra, naj kaq, në kun ku del rrugës, me qenë ndacak, me marrë me sterilizu. Pse Albini më marrë? Më ngu mu Albin, në që se nin këtë video, burë, jepja këtë komunat, jepja opozitës. Ata, ashtu kështu për tjetër sen s'kanë met. Ngom ti mu, opozita, lejnë në komuna në të mirën me kanalizime, edhe kur kanë kohë mas dite, ta të opozitës vinë bojnë like ashtu në kanalin tem të YouTube-it, naj like, naj comment, naj sen, edhe me këqyrë në videot, videot e mija shpërndohen e heci ma shumë, për tjetër sen, këta nuk besoj që mund me qu vesh. Unë veç si këshill për të e për Albin, se ti ban shka dusha, për të din, po s'ki nevoj ti më marrë me komuna e me kanalizime, burë. Lej ata, lej opozitën, ashtu kështu ata sen bre tjetër sen, nuk janë gjendje me bu. Qatë detyrë leja, burë, edhe fitojnë pak, qarkullojnë pak pare. Mos i me të krejt tash edhe komunat ke nis me e marrë. Pej dyve, tash 7, në zgjedhjet e ardhshme në 14. Mos u ban ti për me gërnaq krejt, lej. Nesër thirre krejt, shkarkoj krejt kryetarët e komunave të shtatit, edhe lej atyne. Ata në të mirën me kësi punë të rrugëve, qenve, kanalizime, ujësjellësa, me prej drum, me sharrit, me qa drum, me si sene, lej ata, mos e merr ti, mos e hup energjinë asi punë vogla, burë, se ty të kem për punë mëdhaja. Nuk të kena na ty për më marrë me lej opozitën. Ngo deputetin që ka po them, leje. Nuk ja vlen më marrë ti, me hup këtë energjinë, më marrë me komunën e Magurës, le PDK-s Magurën, Mamushën, le PDK-s. Krejt do gjysën anej, gjysën nej, le do LDK-s, do AK-s, do PDK-s. Mos këshër mi sakatuse, tani për me po na vjen keq edhe prej tyne, edhe prej analista po na vjen keq. I çmend edhe ata. Tash i kanë shu edhe ai milli bardh, s'e di a ju ka harxhu apo e kanë fallca, nuk e di shka. Alkoolin s'po mujnë shumë me pi se s'po ja ban trupi. I kanë shu, i kanë shu krejt. Në dom Shtimes me qu s'ka vend. Jo, burr, ma, për besë nuk, ti nese, nese, ti ban shka dush, veç unë si këshill po të jap, ti ban shka dush, ma, jo, bre, burr, nuk, nuk jeti për kësi punë. Më mëgu mu kurrë s'kisha dalë në zgjedhje komunale. Vetëvendosjen e kisha lanë veç nalt atje, këtu opozita në të mirën me qëto sene, edhe ashtu kështu kanë kohë boll, për tjetër sen nuk vynë, edhe ishin shtyn mes veti që ato në zgjedhje komunale, ti kishe nejt atje nalt, këta kishe nejt poshtë, a qaq, nuk ban. Nëse po ju përshëndes një herë, kaloni bukur krejt, deri në videon e ardhshme, ju përshëndes.